Unë jam Milad Bicuri prej Gjakovës, jam themelues i ndërmarrjes kreativ, ndërmarrje tekstilit. Fokusi i kësaj ndërmarrje ka qenë shërbimet e qepjes për brende të ndryshme europiane. Përkundër kërkesave në rritje që kemi në vazhdimësi nga partnerët tonë, ma eksaktësisht për dyfishim të kapaciteteve, ne jemi të hasë në vështirësi për gjetjen e punëtorëve të rinj. Për punëtorët kualifikuar ka mungesë të jashtëzakonshme, sidomos për udhëhecat e prodhimit. Momentalisht i kemi të importuar prej Shqipërisë, jemi të punuar vetëm në drejtim të i trajnuar gjenerata të reja. Prej eksperiencës që kemi pas me shkollat profesionale, ne kanë pru disa nxënësa për praktikë, edhe pse e kanë zgjedhë rroba gjepsin, si deg, për me kry shkollën e mesme, e kemi pa një jo interesim të ata nxënësë. Ka mundësi me qenë një bashkëpunim më i mirë fillt edhe në përmes shkollave, edhe në përmes komunës, për me zgjedhë këtë problem. Vetëm që duhet vullneti edhe